Nga viti 2017 janë në zyre ligjore të zyrës së kryeministrit, në cilësinë e drejtorit të kësaj zyreje. Zyra ligjore në zyrën e kryeministrit është njësi organizative në kuadër të zyrës së kryeministrit, e cila për mandat parësor ka përgatitjen e programit të projektligjeve, planifikimit legjislativ, në bashkëpunim me ministrit, po kështu rol të saj ka bashkëpunimi me ministrit sa i përket përgatitjes edhe të legjislacionit sekundar, vlerësimit ex post, koncept dokumenteve, me kërkesën e kryeministrit. Deshta veç me tekstu që janë dy lloj projektligjet kalojnë nëpër zyret kryeministrit dhe procedurën në kuvend. Ndërkohë që aktet në ligjore janë të dy llojta. Ka akte në ligjore të cilat ligji ka parapatë që i propozon ministria dhe miraton nga qeveria, dhe ka akte në ligjore të cilat i miraton direkt vetë ministri. Dhe të tillat nuk miraton nga qeveria, miraton nga ministri individualisht. Nga pozicioni që më bëllani aktualisht në zyrën ligjore të zyrës së kryeministrit, a mund të na tregoni se si janë të përcaktuara kompetencat dhe përgjegjësitë e institucioneve publike në rregullimin e sektorit të produkteve të naftës? Fushat e përgjegjësisë administrative të ministrive përcaktohen me rregulloren për fushat e përgjegjësisë administrative të zyrës së kryeministrit dhe të ministrive. Kjo rregullore nxirret me rastin e themelimit qeverisë, ana qeverisë, duke pas parasysh numrin e ministrive, e cila reflektohet nga procedura kushtetuese për zgjedhjen e qeverisë në kuvend. Do të thonë, aq ministri që përcaktohen me vendimin e kuvendit, aq fushat të përgjegjësisë përcaktohen në rregulloren për fushat e përgjegjësisë administrative. A ju kujtohet nëse për këtë draft të këtij udhëzimi administrativ, nga zyra ligjore e zyrës së kryeministrit është nxjerrë një opinion nga ana e zyrës që ju e drejton? Në këto dokumente të cilat i ka dhe prokuroria, ka me veti mund t'i referohet me data, mirëpo ka qenë shoqata e naftarëve që ja ka drejtuar një kërkesë kryeministrit Hoti në atë kohë, lidhje me këtë udhëzim 09/2020 kryeministrit Hoti. Pastaj nga kabineti i kryeministrit më është kërkuar që ta analizoj udhëzimin në fjalë, edhe nga opinioni që ne kemi nxjerrë, ne kemi rekomanduar që udhëzimi të shfuqizohet për shkak se te ka lënë bazën ligjore specifike të ligjit për naftën. Nimi 51 i udhëzimit administrativ MTI numër 09/2020 për kontrollin dhe cilësinë e karburanteve të lëngta të naftës, duke paraparë autorizimin e trupave për vlerësim të konformitetit, klapa subjekte private, mbyllet klapa, për kryerjen e kontrollit të produkteve. Në këtë njoftim ne i kemi përgatitur dhe një draft të kërkesës që kryeministri të ja drejtoj ministrit të tregtisë dhe industrisë, duke i kërkuar që ta bëjë shfuqizimin e udhëzimit administrativ të lartcekur, të cilën kryeministri ja ka dërguar me datën 11 janar 2021. Ministrit në atë kohë Vesel Krasniqi. A është e paraparë sipas rregullit që ministrit përkat se pasi të miratojë një akt ligjor, bëjë një kërkesë formale në zyrën e kryeministrit që ai akt të përfshihet në regjistrin e akteve nënligjore të miratuara nga qeveria dhe ministrit, si dhe pastaj edhe publikohet në regjistrin e këtyre akteve, si nga gazetë zyrtare ashtu edhe në ndërfaqen e kryeministrit. Rregull sipas lidhjes prokurorisë, që këta e shuajnë rregull. Jo, komentoj se ka për një komentu janë. Rregull, sa vetë problem. E bashkë për një komentu këta në mirë. Jo, ka dhe me kënë, nëse më nëni se namës një komentu këta më shumë kriminella këta. Jo, përnore, bashkë për prokurorina e një komentu. Edhe me kënë, nëse më rrën në rrën neve. Në rregulloren e vitit 2011, punës qeverisë, ka qenë paraqame që aktet ligjore të cilat i nxjerrin ministrat, i dërgojnë në zyrën ligjore
e cila ka përgjegjësinë me E ke fjalën për zyrën ligjore të kryeministrit. të kryeministrit në atë e drejtaj. Që ta mbajë regjistrin e akteve nënligjore, në cilat janë edhe aktet nënligjore të nxjerra nga ministrat. Mirë po me ndryshimet e bëra në rregulloren e punës së qeverisë në vitin 2024, mbas rregullores të punës së qeverisë, aktet nënligjore të nxjerra nga ministrat janë dërguar në zyrën ligjore edhe është përfshirë në regjistër të akteve nënligjore dhe i cili është publikuar. Kemi publikuar në regjistër edhe regjistri pastaj në webfaqe zyrës kryeministrit. Me hyrjen në fuqi të udhëzimit administrativ dhe pas marrjes së sqarimit nga ana e zyrës ligjore, kryeministri i ka drejtuar kërkesën ministrit kërkesën për shfuqizimin e aktit nënligjor. Po e them këtë me qenë se kam qenë edhe formuluesi i shkresës. Pasi që keni qenë kartues i kërkesës, cilën pastaj ka nënshu kryeministri, a jeni në ndjeni nëse ka pas të përfshirë kërkesën që të shfuqizohet udhëzimi administrativ i miratuar? Po, ka qenë kërkesa për shfuqizimin e udhëzimit administrativ në ministrit. Dhe me thonë në praktikën e punës suaj deri më sot, përpos këtij rasti, ka ndodhur që kryeministrit i kërkoj një ministri të qeverisë ta shfuqizojë ndonjë akt nënligjor e ky ministër të mos i bindë. Kjo është pyetja. Për me kërku ministrit me shfuqizu në akt nënligjor edhe mos shfuqizu ka ndodhur, për mos bindje nuk më kujt.